Sa ma shumë që afrohen ditë të vështira dhe tejet problematike për Krishtin. Sa ma tepër që ai fillon me një përplasje edhe gjanat e cilat e trazojnë, por në Ungjillin e sotëm shprehet, unë nuk jam vetëm, sepse Ati është me mu, nuk m'len vetën, sepse unë baj çka i pëlqen Atij. Është një mësim të i veçantë për çdo njërin prej nesh, edhe që duhet me majt shumë në zemër. Në momentet më të vështira, Zoti na qëndron pranë, rrin pranë nesh. Është aty për me na dhënë kuraju e guxim, por është aty për me na qartësu që të bëjmë çka i pëlqejnë Atij. Çka i pëlqen Zotit? Me kënd të qetë, me besu, me shpresu fort në te, edhe mos mu dorëzu, sepse ai nuk len me shku në shkatrim asnjë gjë. Nuk e len të keqen me fitu, me ty kurrë.